Ishte përndjekurit politik të Shkodrës zhvilluan aktivitetin kushtuar festave të nëntorit. Fillimisht, kryetari i kësaj shoqate, Zenel Drangu, ndal tek roli që ka luajtur Shkodra në arritjen e ditës së pavarësisë me 28 nëntor 1912, ku 110 vite më parë shqiptarët u deklaruan për shtetin e tyre sovran dhe të pavarur. Drangu tha se ajo ditë ka qenë ëndre brezave që nga koha e Skënderbeut. Ndërsa duke u ndalur në veçanti për atë ngjarje dhe rrjedhojat e shtetit shqiptar deri në ditët e sotme, foli Filip Guraziu, sekretari i shoqatës së ishpërndjekurve politik të Shqipërisë. Bashkon këtë ditë shtresën e shumë vujtën të përzekutuar prej regjimit komunist me qytetarët e mirë shkodranë, në moralin e cilve ka qëndruar e do të qëndrojë dashunia për flamurin, dashunia për komin, dashunia për atë. Rrugë gjatë e të mundshme kalun mbi të Shqipës, për me ardhë deri te dita e ngritjes flamurit. Përpjekje titanike për mjetes, në luftë vazhdueshme me pushtues të shumë legatarë, por mbi të Shqipës shpëtuan sepse ato fluturuan nalt. Ato pushtuan majet e maleve, atje ndërtuan qardhët e tyre. Masarë që t'ju lindhen të lirë në ato shpatë e majesh, u rritën e ushqyën brez mas brezi me mjejnë e lirisë, e dashunisë për gjuhën amtare e tokën ardore. Së bashku me tamlin e nanës, ato përvetsun, emsun edhe zakonit e të parve, t'ju ngritën e pjedestal, cilësi morale universale, si mikpritja dhe besa. A nuk është diçka e minatyrshme, diçka hynore, fakti që një popull i vogël, i pushtum, për një periudhë kohë 1000-2000 vjet me mjetu të gjuhën e traditat, këtu shihet dora Zotit. Të pranishmit i përshëndetje dhe kryetari Bashkisë Shkodër, Bart Spahia, i cili tha se kontributi i heronjve të pavarësisë është i pashtlyeshëm në historinë tonë dhe po kështu edhe ishte përndjekurve të diktaturës komuniste. Një ditë simbol i vujtjeve, sakrificave, të pamatë, të brezave të tanë, të cilët kryefjallë kishin lirin. Dhe sigurisht që askush ma mirë se shtresat persekutumbe, familjarët e tyre nuk e kanë provun kurriz se qa do të thotë sakrifikosh gjithë shka për fjallën e lirë. Japë se mërë një kuptim veçantë, gjithë organizim i cili synon të angrej në pjedestal rëndësin e fjallës e lirë, rëndësin e lirisë. Pjesë e këtij aktiviteti ishte dhe shfaqja e një dokumentari për këtë tematik.